Këtë studio kam britur meriton Mjekiqi për herë të parë në Top Albania Radio. Me ne të dyja. Me ne të dyja. Shiko sa bukur prezanton Jonida, dëgjoj pak tani. Kemi meritonin tani edhe është pikërisht radha e tij. Ka prezantuar shumë gjyra në këtë Big Brother me uljet dhe me ngritjet, me emocionet të forta dhe dashurisë dhe me historinë e tij po aq të fortë. Disa herë gjatë nxehtë, largimi i papritur i Ilnisës, tensionet me mikun e tij Romeon, ballafaqimet e forta me Eglën dhe një sër dinamikash të tjera e ka rritur meritonin në këto 127 ditë të cilat nuk kanë qenë të lehta për të, por të kënaqshme duket se po. Sidomos edhe për faktin se është i vetmi shqiptar i Kosovës që arrin të prek finalen e madhe në këtë edicion të tretë të Big Brother. Kështu që pyetja është, çfarë note i vë ti rrugtimit tënd? Me emocion. Unë jam i kënaqur me rrugtimin tim, sepse rrita edhe një meriton tjetër, e kam thënë edhe shpesh herë. Edhe në anën time personale dhe po mendoj me profesionale që do të mduhet në jetën time, po mbaret prej 1 deri 10. Në përgjithësi ashtu janë nota. Thjesht një notë që ti i bën rrugtimit. Okej, 11. Për shkak se kur ka diçka me veten edhe te kalon çdo gjë edhe ku e njeh veten më mirë se sa që e ke njoft më herët, atëherë notat ja jep vetes më shumë, po gjithmonë ka vend për permisim. Dhe gjatë këtij rrugtimi të kum permisu veten. Vend ka apo ka kohë? Jo, ma kohë s'ka në këshmi. Edhe pak ditë kemi. A në që o ka një ditë mua beti, një ditë para zedhës e finalistëve, i këshim shtru shtratat me qarshaf. Edhe hina mrena i pash këtë shtratat me qarshaf edhe ta shumë mas. Se mori këthy prap koha kur ju mi me 13 janar, mas le dja na i pruna dhe 10 tjetë. Që pjesa me madhe e këllatve ja dy në dhe muar të lojnë edhe njëherë. Meriton, për pare se ty e në shtëpin më të famshme në Shqipëri, a i kisha menduar vetën finalist? Jam tip garus, e ku mendu vetën me shku drejt fitores normal, sepse këta e doja gjithmonë me vetën, por se ku mendu që rrugtimin tim ka me pas në këtë mënyrë. Me ullje, me ngritje, me dashurin, me gjakëndzëtsin time, me durimin që e kum kalit, e kum gdhen durimin me veten, me vigilencë, me gjitha këto. Kështu se kum mendu. Ndërsa për me shku drejt fitores, drejt finales, kjo ka qenë edhe ajo e meritoni që është edhe jashtë këtyre mureve dhe brenda këtyre mureve që mundona me maksimumin të me ecë për para dhe me që derin fund maratonën të cilën e filloj me prejk finishin, po. Këtë mënyrë jo, ka qenë, nuk e di si është ndje jashtë, edhe si ka reflektu jashtë, po u konë shumë gare fort. Ka posë shumë debatet forta dhe lejtar të papërshtatë shumë brenda lojës, e kuptën? Kanë qenë dredhara, kanë qenë të shkatë në mënyrën e tyre për me të futë na mini grasë këtë lojë, se kjo është lojë të kemë ramëta dhe se cilë e ndonë për me dalë mirë. E kanë vazhdu ritmin e tyne, kanë qenë papërtes, luftarak edhe për qëllime, dhe së ta ka falë asë një anë e asë një ditë të suksesit, e asë gjumit, e asë të kur gjë. Nëse ti si e kanë vigilant, edhe si e kanë non-stop dinamik, atëherë të ke dalë ti prej rjedhës e lojës, po flasë prej 13 janarit deri. Po mirë, a i kishe menduar ti, parashikuar, mirë menduar nga jashtë lidhjen tënde, romantë, që të kishe një romantë këtu. Se i të kujtojmë qik tani, fillim e Riken, Hidin, shoqërije dhe, pas ta i Nisa. Nuk e tja, ke hyrë dhe me këtë strategi një lidhje i bën mirë? Jo. Me Riken e kom shoqen nga jashtë, Hidin e kom pas një qyshja i mirë dhe asgjë tjetër. Unë në fakt, kur kum hymë brenda këto, shokët e mi tafërme dhe njerës që më njojnë, meritën, ki mu lidhë më kanë thonë brenda, dhe i kumë bërë, i këmë asë, po qa lidhët meritoni. Po përse të njithë kështë përstaj? Po, ne ajë meritoni. Sfarë ndo? Po, ma, si ta shumë isha ajë meritoni që po i ko, ja bëjshë a shokë u temë, po i ko bitë që fatë lidhë një atje para kamerat, unë me dashtë, ma, ajë dinë në atë aspektin, do rezervohem edhe nëse më përqen a njona në brenda a shpisë. Do e mbaj vete. Do e mbaj vete. Por në fakt, nuk ndodhi kështu dhe... Po që ndo, po që farë ndodhi kështu... Ne duham të dim se si e fitoj Nisa të mërën të. Une, në fakt, është hera e parë
njëtën time që e du dikon ka shumë, që dashurona, koke këmë që, që dhe themi. E fitoj zemrën time me mënyrën se si e tante, me mendjen e saj, me nënën që është, me gruan që une admiroj për ato që është Ilnisa, me artistën brenda shpirtit të saj, edhe po ashtu me dashurin që ma dha edhe ja dhash, që shpesh herë të mëra është e mundu kështu gjithmonë mu dashuru njerëzit ka shumë sa du mu në Ilnisa, për shkak se nëse duhen ka shumë, qenë ka mrekulli dashuria. Edhe këto kanë qenë ato pika që mi ka dhoni Ilnisa edhe Po mirë, me ike në saj, ti u forcova apo u dopsova? Une u lëndova shumë. Në lojë flas, u forcova apo lëndova? U lëndove është... Po flas për vetën, pastaj po flas për lojën. Okay. Mora forcën time, mbledha vetën edhe u forcova pastaj për të vazhduar, për të aquar qëllimin tim për para, kauzën time që ishte edhe arsua pse hina mbrenda, edhe për të luftuar për dashurin tonë që e kemi kriju në brenda këtyre mureve dhe që ma tha Ilnisa vazhdo në lufta. Por dalja saj, në fakt, u mlëndoj shumë. Ishte dhome e bardhë një përjetim ndryshe nga qiftet tjetër që dhome ka pas në svit. Ishte po ashtu egla në brenda dhome son, cilën ne kishin problemet e tona me eglën dhe për mua, se zdo me thonë që për mua ishte një loje egles duke u viktimizuar që na futin një gras në që një dhonë barë. Ishin momentet e tonat fundi që i mendonim se ndoshta njani prej neve ka melon këtë dhonë të bardhë e cila ishte një dhonë e pa dëshiruar për mendimin tim dhe të Ilnisës që me kalu të pak të në ato momente, po kanë qenë momentet bukra, pastaj koha kur e mori Ledioni zarfin edhe ishim vetëm une Ilnisa që më kujtoj si sot kokë në kokë të mërzitur edhe tha emrin e Ilnisës që dhe e lej ëndrën e saj për t'i arritur për t'a arritur finalën dhe për çmimin e madh une mbeta ullë dhe Nuk kisha atë kreacin për mu qu pra për me vazhdu për para se... Tani si e parashikon marrëdhënien tënde me Ilnisën, pas si të dalësh? Une e parashikoj një marrëdhënie... Këto hapa sa për fejes martes, kështu në gjashtë, ha? Jasha, po kisë me zotin një bebosh. Oh, shumë bukur. Na i kisë me zotin. Betimi edhe... Fejes martes. Ju aurojmë. Betimi prapë të Ilnisa, por të këpjesa jote si lojtarë brënda shtëpisë. Largimi papritur i saj, A mendon se e forcoj apo i dobësoj pozitat e tua si lojtarë brënda shtëpisë? Po pra, nuk, është një analizë, po është një analizë cilën unë për vetën s'kisha mujtë. Me e vonë. Sepse është e fështirë, se do flisja për një lojtë cilën unë e humba dhe do dilja se për vetën normal që do isha shprej vetën gjonat e mira. Pa. Por unë e fola për ndjenën të cilën e kam përjetuar si meriton, ndërsa për loj, natyrisht që është më e vështirë për të qarë, sepse se ki dikon da fër vetës. Që të mbështet gjithë nëse, kohë. Nëse, po, sepse Eglar Juli e kam pas njëmi tjetër, një mënyrës e tjetër, Heidi Romeo të dashuruar, e kam mbështet njëmi tjetër. Ndërsa unë e isha në nënstëpi vetëm, të pakten, Dashurin e përqafimin natën që kena flejt frym të kësha pas, që të nesëm me u kariku edhe me qenë ma i fort. Mërton, një prej kauzave më të forta që është sjellë në të Big Brother, ka qenë pikërisht të ati, dhe po flasë sigurisht në lidhje me djalin tënë. Qëfar të kam suar kë Big Brother në raport me të? Me djalin tim, kam su shumë qka. Kauza ime, që e falenderoj shumë produksionin më ka bo që me qitë prej shpirtit tim edhe detaje dhe gjërat e mija personale për djalin tim më ka kuptu që përsëri i lari mungon më shumë se gjdo gjë në këtë jetë dhe në fakt jashtë isha atje që e fola me Romeo se ju mërzitë dhe Kur dalja është kësaj shpije, në momenti parë, qëfar unë do bëjë është me ikë në Austrimet, a ku djallin tim nëse nuk vinë në Prishtinë, në Kosovë.
Unë e falenderoj Gjej Rasim, ju falenderoj media të gjitha dhe kolekte mi, ftyra publike që e kanë përkra kauzën time. Dhe unë do e vazhdoj iniciativen time jashtë këtyre mureve për fëmijet me autizëm, për djalin tim dhe të tjerë fëmijë që janë me autizëm që uroj më të miren, sepse kanë vështërsit e tyre. Për trajtimet, për gjithë shka tjetër që ka. Nga ato gjëra që... Po knasë që mëre me ju me këto. Dhe dhe ishte shumë, dhe ishte shumë bukur të realizojnë të gjitha këto që the, dhe ke ndimin e medias pa tjetër në çdo rast dhe në çdo kaos të tillë, dhe ti je sa më shpejt dhe sa më shpesh me djalin tënd. Nga ato gjëra, po thosha që ke imagjinuar se do të ndodhnin në këtë rrugtim, cilat janë tre gjërat, ose ato që mund ti na rëndisësh, që nuk i kishe çuar kur në mend por që ndodhën? Po, dashuria, të cilin e përjetova, se kësha që kur në ndë dhe ndodhe, rritja ime personale, se kësha me ndu kur që e kësha rritë në meritën. Po rritjen time personale është me vetën për durimin, për vigjelencën, për mënyrën se si janë përshtat me 36 banorë, që në fakt dashte s'dashte ushqen ndryshe. Qa dite jemi i meriton se ti i vatë? E djene, sa. Jo, qa dite në 120? 127. 127. Se vire meritoni që i numëron. Po, 127. Me banorë të cilët dashte s'dashte janë ushqen ndryshe, kanë dialekt tjetër dhe shumë gjëra të tjera, po ashtu edhe në profesionale që të aktrimi, të njërat që i kemi pasë në bëjmë bashkëpis, të gjitha këto, se kësha me ndu, dhe e treta, fakt se shkëra me ndu kur që isha lëndu, ka shumë prej njerëzve në brenda kësa i shpije. Dhe cilët kanë qënë ata, që të kanë lënduar me shumë? Egla më ka lëndu shumë, shumë ka lëndu Egla, edhe Egla më ka lëndu shumë. Në fakt, Egla që nga e vetë mja që më pas ka lëndu shumë, të tjerët, po edhe Roza më pas ka lëndu shumë. Po Roza, kër më ka përmen djallin, ka qenë një moment shumë i fështirë për mu, ku e mbajta vetën, edhe Roza në pas ka lëndu shumë. Dëko që me që jemi tek lëndimet edhe tek ulljet dhe ngritjet, marrëdhënia me Romeon pas asaj që ndodhi e forcoi? E forcoi. Misin tuaj apo e ka dobësuar edhe? Nuk e dinë situatë do... Shoqëria ime me Romeon pas gjitha atyre që ndodhen brenda kësaj shtëpie, unë e mendoj që e forcoi shumë, sepse ishte edhe Romeo në sikletë se unë e kisha ca debate dhe ca sharime për mi ba me Hedin para një dyave dhe tash në fund. Dhe nëse do ndodhë të kjo më heret, nuk do ishte ka që përmbajqme nga ana Romeos dhe nga ana ime njëra se si... Po, për të ullër tonet dhe për shkuar drejt mirë, sa asë sharime. Po mendoj që do ndodhë të ndryshe. Dhe mendoj që e ka forcu shoshrin tonë. Okej. Do të ndalësha pak sërisht e Egla, ti e përmendi që është një nga njerëzit që të ka lënduar më shumë ti, por duke qënë se jemi brënda një formati si Big Brother Albania, fokusi është loja, janë kamerat, janë të gjitha situatat që ndodhin këtu. A me ndonë se konflikti ytë me të fillon dhe mbaron këtu, apo do të zjas edhe jashtë kësa shtëpie? Pa tjetër që po, çdo gjë do të mbyllet në këtë shtëpi magjike, në derën e kuqe në fond, do jepet dora fituesit, sepse fituesi nuk gjykohet, fituesi urohet, edhe nuk do vazhdohet jashtë, unë mendoj që Egla jashtë është, po mendoj që është krejt ndryshe, ma e përmbajtur në mënyrën se si flet, me respektueshme, dhe po mendoj që jashtë është krejt tjetër. Po, do mbaroj gjithë që janë brenda këtyre mureve, se i natër të lojës brenda me i qitë edhe jashtë, i bjenë që unë bes pas me kohën dhe që ndroj hala në lojën në Big Brother. Jashtë e kom një jetë dashuri, e kom djallin, e kom profesionin, e kom dashnin, e kom familin, e kom qoqërinet e tjera dhe nuk mbes pas. Qëfar të mungon nga dashuria? Qëfar të mungon nga Inisa? Gjitha mungon nga Inisa, aroma e saj, përqafimet, batuta që i kemi me njani tjetëri, gjumi, më mflejnë gjoks, poezitë e saj franceze,
që mi thot. Si gjitha që ka ndodhë në brenda kësaj, kësaj shtije. Nëse do të këthenim kohën pas, le të themi, nga fillimet e këti Big Brotheri, qëfar nuk do të kishe bërë gjatë rrugëtimit tënd? Pra, ka diçka që ke menduar gjithmonë që këtë gjë nuk duhet ta kisha bërë? Po, ndoshta, po. Nuk do e kisha bërë në momentet të euforisë edhe të debatit të ashpër me lëndu dikon diçka cilën se ka. Se gjatë kohës kur ke debatu, je, ke qenë nervos, ke thënë gjëra që nuk të vërtet i ke menduar për të thua. Jo, unë i kumë thonë, po ndoshta s'ka qenë ashtu. E kupton? Dhe pastaj i kiro përshmonë pse ja ke thonë. Sepse e lëndove, pa e pas një arsye, pse e qove deri në këtë pikë. Po nervozizmi, tensioni lojes t'ka bo që po të lëndon, hajde të vazhdoj edhe unë të lëndoj të njëjtën monedh që pe bën që ajo ka qenë gabim, sepse nuk lëndohet tjetri si që lëndohet shte, ose e merë, nuk duhet prekur, pse po të prek ty. Sa ashtu të reguash me i pjekur dhe me i matur nëse nuk e këthen në të njëjtën monedh. Dhe këta e kumë permisu me kohen kur kumë qenë në brenda kësaj shpije dhe kumë pas pastaj kujdes që mos mi lëndu edhe pse po më lëndojnë ka të shumë. Kjo është diçka që se kisha bënë se isha këtu. I kemi pyetur thuajse të gjithë ata që kemi intervistuar deri tani nga ju. A do t'i kërkoje dikujt falje? Me Romeon kemi folë me njani tjetrin. Dhe i keni kërkuar me tjetrin. Dhe i kum kërku falje. Rikës i kum kërku falje. Dhe gjithve që kum pas probleme që mendoj që kanë qenë për t'ju kërkuar falje, ju kum kërku. Po, përsëri Rikës, për situatën që kemi krijuar dhe që ka ndodhur mes nesh dhe i kërkoj afale. Dhe me që jemi tek pjesa e banorve apo miqësitë që ti ke patur ose do të kesh jashtë pjesë, cilët prej tyre i she në një raport miqësor edhe kur kjo gardë mbaroi? Po flasim për brenda shtëpisë apo të gjithë ata që kanë qenë në këtë shtëpi. Pra ti she dikur prej tyre që vërtet mund ta kesh miq edhe jashtë. Është Gazi, është Vini, është Gabriele, Bardhin mua e kam shok. Francesca, Igi Cesca, Juliana, Sara, e dashura e Bardit, Rikja. Pra do të thuash që ke ndërtuar më shumë ardhënje të mira se sa jo të mira. E të tjerë. Po, kom ndërtuar marrëdhënje të mira. Me njerëz më shumë se sa kësia, sepse debatet i kom pas të ndame, vetëm në 2-3 vetë, kom pas debate prej ditës 2 deri në fund me Julin, kemi pas keq kuptime, Hedi më ka pas i natë, jashtë masa dhe së më ka bësu kërë. Po ti e ke pas? No, se kom pas i natë, Hedi më ajo nuk i shkon të i thënde i njësës, po e kam i natë atë i si besoj, pse i besoj, e kupton? Kom pas me Eglën, kajën që kom pasë debate. Nëse do t'ishte në zgjedhjen tënde, grupi i finalistëve, pra 5 finalistë, cilë do të qoje ti në zgjedhjen tënde? Unë Ilnisa, Bardhi... Unë Ilnisa, Ilnisa dhe unë Ilnisa. Unë Ilnisa, Bardhi, Romeo. E Romeo edhe... Gazi. Edhe Gazi. Do me thënë Sara dhe Heidi, jo. Problem. Gratë të shokve. Gratë të shokve. Meriton, meriton. Pyetja që unë do të bëj, nuk ka të bëj pikërisht në finalistët, por me atë që si pas teje nuk duhet ta fitoj këtë Big Brother nga të gjithë ju që jeni finalist të 25 majit. Po duke e thonë, veç e bëj... është në zjedhjen tënde. Po me dëshiren, nuk po e shprejë, nuk po e shprejë. Okej. Po du me mbajt brenda vetës, edhe s'po du me shprejë. Mirë, cilit me ndonë ti në vend dytë, nëse të vjenë më e tjeshtë. Nëse se fitoj, unë uroj që është Romeo. E tha është në vend prajnje, uroj Romeo, përshka këtë emocionet që i ka dhe shpisë, dhe shoqërisë, natyrisë që e ka me Romeo.
Do e ndash jetën mes Tiranës, Prishtinës, apo do jesh më shumë në Tiranë, apo më shumë Prishtinë? A mos do shta atë emision që ke andej e merë sil këte, apo këtë grua që ke këte e merë që në andej? Do më tëmë si e ke menduar? Apo kështu si që ishte pytja i me rëmuj? Kështu si që është rëmuj një të mënyrë. Vec për du me dalë, me ka një qedë një herë dhe me pasë, po mendoj që kështu, rëmuj do jetë. E shash, si do jetë që në gjanat, uroj që si jena pikja ato, e jena mirë, faktën që që kena alonë në gjanat një pas kur dole. Po tani kur një njëri shkon finale, s'ka nevoj me më këshu pyte, apo do provokone dhe ti. Informacione, e shaf jashtë. Ke akoma komosik, cila është ëndra jote që prej të bësh realitet në kuadrin e profesionit që ke pas si ti të dalësh nga Big Brother? Pra, nëse ke projektuar diçka, sepse ju e dini që vëmendja maksimale vjen nga Big Brother, kështu që... është filmi të cilën një më ka du me bo, ku edhe i njësa është duke e shkrujt skenarin, ku e kemi folë bashkë me njënë tjetërit, po më ndoj që do e të smjetë gjithka dhe do e prekjo andrën që e më pasë për filmin, për aktrimi. Dërsa pjesa e albume, që e kam, që e... publikova po na ditë ku hina me Bardhën dhe me Majkun me 14 shkur, do e vazhdoja dhe të pjesa e muzikës dhe emisionin do e ngritja dhe në një nivel tjetër që besoj. Cila është gjëja më e bukur që të pëlqen të bësh nga gjitha këto, se të gjithë në ndodhë kemi 2-3 gjëra brenda artit. Emisionin e kom bebën të me, kom rritë prej vitës një, emisionin e kom dashurin time. Ato bërtimat, po kjo tavolin, po unë e kur ula e pata, po... Kjo tavolin e arrullake. Emisionin e kom dhejtë. Ne, mina e ka kopju, po ho, nena e ka kopju. Po edhe filmin, po asho. Nena e ka kopju. Dhe filmin. Edhe filmin e ka për zemër. Kom për zemër. I ke projektuar? Edhe është një diqka cilin nuk e kom bo më heret, po... Besoj që i të një... Të gjitha këto, ti gjatë fërë ditë dhe besoj që i ke menduar, i ke logikuar dhe do të bësh në zbatim. Përveç jetës jashtë që kemi, unë ma shumë e kom me punë. Se që jam djallë që s'dalë në jetën e natës, s'pi alkohol, mirëna me boxe, me sportin. Jetë djallë i mirë me pak fjallë. Jo, po edhe ata që dalin janë djallë i mirë. A vashtë të pje, e kisha fjallën. Ani tarë që shumë me bogë, me gatu, e me kuros. Ja pra se tha, jam një i bërë në Big Brother, shiko që a kam suar, lava të një që një e kore një e bërë djallë. A ke që ti all-in në këtë lojë, meriton? Apo mund të kishe bërë dhe? Apo të kanë ngjill dhe 4 ditë? Ja, ku më dhonë gjithë shka prej vetës, po më ndoj. Si i ke menduar këtë ditë? All-in, po jëm hi all-in edhe i ku më dhonë all-in. I ke dhënë gjitha, si i ke menduar këtë ditë deri në finale? Pra, ke vendosur të vazhdosh debate, apo ke dëshirë të ashiosh, të argëtojsh, të qeshësh? Unë e fakt ku më dhonë gjithmonë me shiu. Apo si të vinë situatë? Unë e gjithmonë ku më dhonë me shiu qëndrimin tim shpe, edhe këtë ditë po mendoj që prap du me shiu, uroj që s'kena me pas debate edhe pse e gradje më provokoj edhe nja 2-3 erë më vërëmjen e kaluar natën, po besoj që kanë me kalu këto ditë ma qeta me bashkë bisedime për jetën, për punën, për digital me folë pake, për top channelet, për filma, për dokumentarë, për profesionin tonë, për dashurin, që Egla të nga tregën bërë. A mundet të ishte, për shëmbull, Egla jashtë këtyre dyerve të shtëpis, personi që të suporton në rrugëtimin tënë si aktor, ndo është ta? Pra mund t'i marrën shësaj këshilla, aktrimi? Nuk. Sugjerime për profesionin? Nëse ishin shëshu gjanat edhe do më kërkon të falje, pse jo. Edhe po, e kësha pyt sepse është profesioniste e fushës dhe e ka dëshmu shumë herë me sfida që ne ka dhe në vloj malë që është okej profesionin e saj. Për cilët nga banorët ka marrë më shumë mali përveç Ilisës? Nga ta që janë eliminuar? Bardhi. Bardhi? Bardhi, po. Bardhi, sepse me Bardhin e kemi nda kohën, kemi bashkëbisedu, e kam shok, është i muzikës. Cili është banori që ka luajtur më shumë si pas te dhe aji që ka qënë më vetja, më njërzori, cili është më lojtaku, më lojtari dhe më vetja. Më njërzori që s'ka luajt, hiq, asë njëherë që kish mujt me përfitu në gjdo situatë, nuk i filluar në lidhjen e ti, ka qenë Bardhi që s'ka luajt. Që ka luajt me 25 ftyra,
Mëne ta ka dredhe, ta ka rëtëllu Egla. Egla ka lujt, ta ka dredhe, ta ka është viktimizu, t'ka qajt pa kur gjë, t'ka bërtin buk, po lem ha buk, po lem ha buk, pa i pa kur gjë. Po ti vetë? Po edhe, e qëfar në ti? Mes këti të këti të. Jemi di së barbi be Eglës, ku je ti, do më tëmë? Unë jem si mes që do. Po, kemi lujt, krej kemi lujt, sepse dhe fakti që jemi arë në finale të regojmë që kemi qenë pjesë e lojës. Nëse se pranojmë që kemi lujt, atëherë e gënjejmë vetën edhe publikun që e falenderoj Gjerasi, me falenderu gjë shqiptar që më ka votu edhe më ka pru në finale, sepse në fakt i kom lodha, i kërkojmë ndjesë se kom qenë shumë në nominime. Qëfar ndjesish ke, qëfar parandjenje ke për finalen? Emocion shumë i fort, edhe gjysmë finalja ishte Faden ashtu ty e prit momentin, dollëm jashtë, bën të shija dhe kur u shpallëm ishte në lirim vetë, atë që hej, a u krya, okej. Ju kishte shkuar mendja që mund të ishit 5? Apo kishe frikën se mund të eliminohesh? Unë, jo, frikën se kisha që do eliminoja. Kishe parandjenjë të mirë? Sepse e njoha vetën edhe rrugtimin tim që e pata dhe duke u bazun në Eglën dhe hejtin, nuk e kisha frikën që do shkoja në 4-shën e finales, po flasë. Me mendimin të ndërë, sepse ku më te kalu shumë nominime dhe e kisha atë vetëbesimin që edhe këtë sfit do e kaloj e do e preki finalen, për unë do doja 4 me qenë në finale, për dëshirën time. Por e ku me ndua dhe 5 që është shumë e bukur si finale. Këtë do përjashtoje nga 5? Egnëm. Gjë e parë dhe njerë që the do bëje me 25 maj në orën 6 mëngjesit, 26 maj në orën. Jepi meriton. Jepi meriton, apo e kuptuam. I sinqert dhe meritoni, si Heidi, Romeo dhe Juli. Kanë gjithë përbashkët, në futët gjithë të rukëtimi, gjithë përbashkët dhe kanë të gjithë bashkët. Bashkohen, në një pikë, në një mendim. Urejt kemi sjellë të njëjtën energji pozitive që morëm të kju, urejt që a kemi për cjellë dhe neve. Dhe unë mora super energji. E ka të Albania Radio këto. Po ju që jemi të dashurimore, po. Duhet vishë dhe në studio të përbosh. Ne jemi zarfi bardh. Ne jemi zarfi bardh. Falinderit shumë, jemi dhe për 1 minutë e pak sekonda. Nuk në ka ndodhur asë një herë në të Albania Radio të mos themi në qëfar pjesë jemi. Përfundoj kjo pjesë finale me të sa është ora kemi dhe kaq minuta. Hera parë që dhe ne u mbasim sensin e kohës, ama kemi fituar një kohë të mirë me ata që na kanë shoqëruar në gjithë rrugtim fantastik. Me finalistët e Big Brother VIP Albania 3. Uroj që ndam antet tona të mira dhe treguam pak copsa të pjesës së tesës tonë që kemi pasur. Edhe shumë të tjera kemi për të thënë pas finales pastaj. Dhe ju uroj të mira në media, shumë suksese në finale. Faleminderit. Shumë suksese në finale. Po ju na keni përcjell neve? Ne do ikim tani se na prishin. Ne nuk ju ndjekim, nuk ju shohim. Faleminderit, meritom. Faleminderit.